nga një anë dhe do heqim indeksimin nga anë tjetër. Jo, indeksimi do jetë plus. Pra, për çdo vit, vetëm për indeksimin do të jenë në buxhet mesatarisht 50 milion euro, vetëm për indeksimin. Ndërkohë që pjesa tjetër është rritje. Ashtu dhe për pagat do ketë një rritje të re pagash për shkak të pagës minimale, siç thash. Dhe faktikisht nëse i marr për t'ja u thënë në mënyrë konkrete pjesën e pagave, kam këtu thjesht për t'ju dhënë një ide se si rriten, me që i kemi rritur vetëm për vete, si thot zonja. Këtu jemi në kushtet kur, për shembull, mësuesit do të kenë 3.000 lekë të reja më shumë në muaj. Pastaj, për herë të parë në sektorin e shëndetësisë, ne do të fusim edhe llogaritjen e vjetërsisë në punë. Që do të thotë, për shembull, nga janari i vitit të ardhshëm, për mjekët e përgjithshëm, që paga sot është 131.000 lekë, të reja do shkoj 143.000 lekë të reja. Pra, është një rritje jo e vogël. Për mjekët në spitale është 174.000 lekë, do shkoj 186.000 lekë të reja. Për infermierët është 87.000, do shkoj 92.500 lekë të reja. Dhe po ashtu, për punonjësit e policisë, do të futet vjetërsia në punë, që për gradat më të ulta përkthehet në 5.000 lekë të reja, 50 euro plus në muaj. Tjetër, pastaj do japësh se u ngrit 3 herë.